Nderuar zoti kryetari i grupit parlamentar, nderuar zonja deputete, nderuar zotin deputet, nderuar zoti kryetar, zoti koordinator i qarkut Korçë, Elbasan dhe Berat, të nderuara zonja, zotrinj, miq dhe të ftuar, të nderuar demokratë dhe demokratë të devollit, motra dhe vezë. Teksa po vija rrugës për në devoll, po shikoja që nga qërava dhe gjeptu tezga rrugës dhe banor të fshatrave duke tentuar për të shitur diçka që të siguronin bukën e kohës. Mudesh të ndaloja të paktën tre herë rrugës për t'i kontaktuar dhe për t'i pyetur këta banor. Si keni hallet? Si keni problemet? Si po ju ecin shitja e prodhimeve bujqësore dhe blektorale që ju keni? Në asnjë moment nuk dëgjova asnjë fjalë të mirë që të thonë, po, mirë jemi, po, na ka ecur puna, po, po shitet, po, tregu po funksionon. Nga i pari, te i fundit, fermer që ishte buz rrugës me tezga, dëgjoja vetëm vështirësi, na kanë mbyt, na kanë hyp në shpinë, po na pinë gjakën, na kanë mashtruar, na futën në qorë sokak, duke na kërkuar të mbjellim grur pa fund, dhe në fund gruri është stop, as batit nuk prehar. Kjo është qeveria më e keqe në 33 vjetë që ka patur Shqipëria. Këto fjalë i dëgjova tek sa ndalova. E gjitha kjo nuk është vetëm thjesht situatë dhe panoramë e gjendjes së qytetarëve që jetojnë në fush gropën e Korçës. Jo, këto fjalë i ndjen kudo, në çdo fshat të Shqipërisë ku të shkelesh. Këto fjalë i dëgjon në çdo qytet të Shqipërisë, në çdo rrugë, rrugëzë dhe lagje që të shkelesh. I dëgjon tek çdo qytetar që do të takosh. Dhe një pyetje tjetër që po ju bëja, po mirë, si shpjegohet që ju ankoni e shani këtë qeveri, po në fakt kjo ka fituar? Njëri për i tyre në Bukarest më tha, ketë drejtë morbirë, por tha, ne nuk votojmë, sepse vota jonë është ajo që kontrollohet nga pushteti. Ne shkojmë, hedhim ato te kutia, por gjithmonë produkti i kutisë dhe ndryshe nga që mbushim ne. Ndaj tha, ne kemi humbur shpresën dhe ndaj ne jemi të zhytur në këtë pesimizëm. Do të adonim dhe do të ndërrorim shumë një ndryshim, por këta janë bërë ustalar, ndryshe votojnë, ndryshe i numrojnë. Pra e gjitha kjo tregon se e keqja këtu në devoll dhe në gjithë Shqipërinë bazohet vetëm tek një akt, tek akti i vjedhjes dhe i detyrimit të votës së shqiptarëve. Për këtë arsye kjo qeveri ka mundur të ndjekojë këto vite. E gjitha fillon dhe mbaron tek vota e lirë. Sepse një qeveri që asgjëson votën e lirë, ajo praktikisht ka asgjësuar vullnetin e një populli për të qeverisur. Dhe këtë po lexoja në sytë e çdo njërit nga ata fermer që takova rrugës. Sepse fakti që vota tjetërsohet i ka bërë ata që të humbasin shpresën dhe besimin. Edhe ju më dhe vot, kaluat sa po kaluat një parë zgjedhje. Një zonë që ka një traditë të thellë demokratike, që ka demonstruar një kulturë të lartë demokratike në proceset e votimeve, rezultoi që u ndodhë përballë një presionit të papar, u ndodhë përballë një shantazhi jashtë çdo imagjinate nga ana e pushtetit. Ju devollin provuat çdo të thotë dhunë e pushtetit
mbi votën e lirë. E provuat me 14 maj si rallë kush në këtë vënd. Dhe ju e pak që ata bënd gjithka. Bënd gjithka që të mos lejojnë votën e lirë, që të mos lejojnë kimin tuaj, sepse një demokraci, qytetarët e çdo vendi, e gjykojnë qeverinë nga me votë, në një vend ku ndalohet gjykimi me votë e qeverisë, aty ka humbur liria, aty ka humbur demokracia. Dhe në këtë pikë është Shqipëria me pushtetin e Edi Ramës dhe të regjimit të tij. Ju e provuat dhe e pat se ju desh që përveç parave të shumta, të drogës dhe të krimit organizuar, përveç parave të korrupsionit, ju provuat që ju desh të sillni dhe forca speciale këtu, por t'ju terrorizuar, por t'ju kërcënuar, por t'ju shantazhuar dhe për t'ju devijuar votën, për t'ju rrëmbyer votën. Ju ishit të bashkuar, ju rezistuar, ju luftuar, por nuk ja dolët, sepse nuk ka mundësi t'ja dalësh në luft me shtetin, në luft me krimin, në luft me të gjithë horrat dhe horrit së bashku. Ne jemi forcë politike që jemi krijuar mbi bazën e disa vlerave dhe parimeve. Tek ato kemi besuar dhe besojmë dalje mbi bashkë. Ne kurrë s'kemi besuar tek vlerat bandave dhe krimit organizuar, siç beson dhe shpreson Edi Rama. Dhe mbi bazën e këtyre qëndron. Ne kemi tjetër gjë. Ne jemi krejt të ndarë nga kjo qasje. Ne jemi krejt tjetër nga këta rindinda si sekti më kriminal që ka shoqëria. Dhe ja ku jemi sot, në vështirësi, por me një rreze shpresë. Me një rreze shpresë e cila buroj të kërkesa juaj për të bashkuar dhe për të qenë bashkë. Dhe kjo nuk është pak. Kjo është një dritë e madhe në tunelin me errësirë që Edi Rama kishte tentuar të fuste, jo vetëm opozitën, por të gjithë shoqërinë shqiptare. Por poshtë bashkimit tonë, ne me kërkesën tuaj të përheshme, të kaheshme, luftuam si përfaqësuesit tuaj dhe arritëm që më në dhunë të bashkojmë edhe opozitën dhe në të drejtim nuk do të drejtim asë në një moment dhe i sa të japim ju produkti që meritoni dhe që dëshironi një opozitë bashkuar të fortë dhe të aftë për të gjujzuar dhe për të rëzuar këtë regjim kriminal të bandave të korupcionit. Ne sot vim para jush me disa rezultate konkrete. Ne sot kemi krijuar një front të madh rezistence, të cili do t'i shtohen çdo ditë faktor opozitar, do t'i shtohen qytetar të lirë që ndalojnë një Shqipëri tjetër, i drejosh Shqipërinë e lindjes, ku ka varfëri, ku ka krim dhe ku shqiptarët marrin aratin nga sytë këmbët nga vendi i tyre. Ne kemi një mision dhe në këtë mision ne nuk do të ndalemi. Misioni ynë është që në këtë vend të sundoj ligji, të sundoj drejtësia, të sundoj shteti së drejtës, demokracia dhe liria. Dhe ne do t'ja arrijmë së bashku kësaj dite. Miq, ju jeni këtu përballë këtij regjimi si kur ndonjëherë. Ju e keni parë këtë qeveri pra vetëm me syrin e njerëzve që shohin dhunën dhe terrorin. Po ju jeni me hallet të mëdha këtu në Devoll. A ka ardhur ndonjëherë Edi Rama apo organizata kriminale e tij që quhet qeveri që t'ju pyes, ore ju çfarë hallesh keni? T'ju pyes çfarë mund t'ju ndihmoj ky pushtet ju? Jo. As mos pres kush, as në Devoll, as në Korçë dhe në asnjë vend të Shqipërisë që këta të vinë dhe t'ju pyesin çfarë hallesh keni. Po pse? Sepse këta nuk janë qeveri. Dhe ndryshe
ndryshimi i qeverive me regjimet është esencial, se qeverit me shoqërit ndërtojnë një marrëdhënie, dhe marrëdhënia është vot në shkëmbim të shërbimit dhe në shërbim të përkujdesjes. Po përsa kohë, këta nuk kërkojnë votën, sepse këta e vjenin dhe e manipulojnë dhe e rëmbejnë, këta pandaj nuk vinë të japin llogari, këta pandaj nuk vinë të flasin me ju, pandaj nuk duan të japin çfarë halle keni ju dhe çfarë shqetësime keni ju, si jetoni apo si jetoni ju. Ndaj, ky bashkim do të jetë një sinjal se një mërkulli do të ndodhë shumë shpejt, dhe ato e kësaj mërkullie do keni ju, demokratët e Devollit, demokratët e gjithë Shqipërisë, dhe ju do keni ata që do të tërgoni ditën e martë në ora 17:30 në bulevardin Dëshmorët e Kombit, se regjimeve gjithmonë populli ju vepre, populli ju përcakton destinin dhe populli ju jep fundin që meritoj. Sot, po pyesja fermerëve që takova dhe çfarë po tregoni? Këtu në gjithë fushgropën e Korçës, përveç prodhimeve bujqësore dhe mlektorale, këtu ka filluar janë zhdukur gjëja e gjallë. Në çdo fshat nuk gjejmë më shumë se 20 kokën barti të imta. Në çdo fshat nuk gjejmë më shumë se 4-5 kokra gjetë. Të mbash, pa i hapur, asgjësoj fermerin shqiptar, sepse Balkani hapur e Tiranës, ju ka bërë ju të pamundur të prodhoni dhe të fitoni, sepse gruri i juaj, prandaj ngjere sto, se vjen gruri nga fushat e Vojvodinës, nga depot e Serbisë, sepse mishi dhe qumshti i juaj nuk mund shitet në tregu shqiptar, sepse atë e mbyt mishi dhe qumshti që vjen nga Serbia, sepse Balkani hapur i Edi Ramës ka qenë një kërcënim serios për jetën e familjeve të çdo fermeri në Shqipëri. Ndaj sot jeni në këtë ditë të hallit, ndaj sot jeni të revoltuar, dhe këtë revolt ju ftojmë ne ta zbazni, ta shpreni me datë 20 në bulevardin Dëshmorët e Kombit. O sot, o kur, sot është dita që të shprehim revoltën tonë. Të dashur miq, siç e thash, tani është rrada. Tani është rrada jonë që ne t'i tregojmë forcën e Tiranës dhe regjimit të tij. Ne do t'i tregojmë që ai nuk na hunon dot. Do t'i tregojmë që ekzistojmë, që ne ekzistojmë dhe jemi këtu, jemi në këmbë, gati për të përballur dhe gati për të rrëzuar. Jemi ne të gatshëm që të marrim në dorë fatin tonë, fatin e familjeve tona, fatin e shoqërisë tonë, fatin e Shqipërisë tonë. Dhe duhet ta kuptojmë mirë, të dashur miq, duhet ta kuptojmë mirë çdo njëri prej nesh, se vetmja rrugë që demokratëve dhe shqiptarëve u kanë ngelur është të ngrihen dhe ta përmbysin, është të çohen, të luftojnë, të rezistojnë. Vetëm betejë do të mundësojë që ne të ngadhjejmë në këtë rrugë që kemi nisur. Si që ka qenë ëndra 90 kërë mbritëm, si që ka qenë aspiratat tona, ndaj o sot o kur në kërë.